Në kuadër të muajit roz, në të cilin organizohen aktivitete të ndryshme për të ngritur vedijen e grave rreth kancerit të gjirit, edhe sot ishte një tubim me shkas të njëjtë. Katër doktorë eminentë mblodhën sot në Teatrin Adriana për të treguar informata të domosdoshme rreth kancerit dhe për kujdesit të hershëm në parandalim të kësaj sëmundje. Drejtori i shëndetësisë Kemajt Emini bëri hapjen e këtij takime. Ky muaj ka filluar me ligjërata incenzive në të gjitha shkollat e mesme të komunës të Rizajt, me nxënës klasa 12 me profesor për të vazhduar me shpërndarjen e fletpalozjeve në sheshin e qytetit Adem Jashari, Qerdhe dhe qendra tregtare. Si dhe ligjërata në komunitet për shija në 5 qatra dhe krejt në fund e kemi marshin ecja me moto zbulimi i hershëm mbijetesë. Për punën e palodhshme falenderojmë ligjëruesit nga qendra për zhvillim dhe vazhdim dhe qendra për zhvillim vazhdueshëm profesional Ferizaj. Vlerësim dhe falenderim për doktoreshën Nebahate Abdiu, radiologe, infermieret Latife Krosa dhe Rabie Ismailit, teknike të radiologjisë, të cilat janë boshti kurizor i muajit roz për qytetin tonë. Një letër motivuese u lexua nga Zyrafet e Shala, ndërkat që u shkrua nga gazetarja Donika Shahini Lame. Çdo vend pune ka sfidat dhe vështirësit e veta, por ka dhe kënaqësinë e triumfit mbi to. Megjithatë, disa punë e bëjnë diferencën. Shpesh nga puna ime si psikologe klinike, nga kohë me rastin e veçanti, me rastet e tentim vrasive, dhe domosdoshmërisht duhet i bëj trajtim edhe vetës herë pas here nga ajo çfarë dëgjoj dhe çfarë shoh. Edhe rastet e tjera të gjendjeve mendore që bartin stresin, traumën, çrregullimin e jetës personale dhe familjare, nuk janë më të thjeshta, por ato kanë zgjidhje dhe rrugë më të lehtë të marrjes së jetës në kontroll. Diferencë rrënjësore bëjnë sëmundje terminale, ato që prekin drejt për drejt ditët e jetës, që vendosin barriera shpesh të patikalueshme edhe planeve, ëndrave dhe imagjinatës individuale. Rreth kancerit dhe vedisimit të grave për ballë kësaj sëmundje ka folur onkologu Ilir Kurtishe. Me që se Kosova është vend i vogël, ka një numër të konsiderueshëm të smurve me kancer, këtë rast gjirit, mirë po kanceri gjirit nuk prek vetëm femrat, prek edhe meshkujt, dhe dikon 5-6 meshkujt brenda një viti ne i trajtojmë në klinikën e onkologjisë. Klinika onkologjisë për ndryshë është klinika vetme në Kosovë e cila ofron shërbime onkologjike, trajtim onkologjik në të dy format e veta dhe është lokalizuar në shërbimin klinikë universitare ose në QKUK në Prishtinë. Dhe është qendra, ndoshta të themi, në Kosovë, cila ofron shërbime maksimale ose numër aq lartë të trajtimeve brenda 24 ore, sa që mund të ketë numër më të lartë dhe ka, se sa qendra emergjente që ka në Prishtinë. Por flasim përgjithësi për se çfarë është kanceri, do të disa nga ato që ne do t'i shpjegojmë sot në pika shkurta, kush e shkakton këtë smundje, cilët janë faktorët të cilët ndikojnë në këtë smundje, cilat janë shenjat dhe simptomet e smundjes, çfarë duhet bërë, çfarë ekzaminime që smundjen ta gjejmë sa më herët, edhe cilët hapa duhet të ndërmarrim që ta luftojmë këtë smundje. Ne nuk mund ta luftojmë këtë smundje nëse nuk kemi edhe metoda imazhike, nëse ne nuk kemi vetëdijsim ose edukatë shëndetësore, e cila në Kosovë ka shënuar ngritje. Këtë po them ngritje nga se sot në Kosovë ne identifikojmë raste me kancer të gjirit të femrave, do të stadin e parë dhe dytë, ndërkaq para 5-6 viteve shumica e femrave që kanë mbrungur në Kosovë kanë në trajtim kanë qenë stadin e 3-4, pra stade kur smundja ka një prognozë të mirë dhe mjekimi është jo adekuat. Në panel ishin edhe Drita Demiri, specialiste mjekësisë familjare, Bedri Osmani, kirurg torkal, doktor Mirsad Ushini, kirurg onkolog.